Asgjë nuk ka ndryshuar në zonën e Shkozetit, ku para 3 ditëve rreth 300 banorë të lagjes numër 14 kanë protestuar kundër indiferencës së pushtetit për ndotjen masive mjedisore që po përjeton sot rajoni ku banojnë. Ata kanë shprehur indinjat kundër lejimit të kthimit kanalit të ujërave të bardha në kanal shkarkimesh të ujërave të zeza, si dhe të shkarkimit të mbetjeve inerte të fabrikave që kanë aktivitet në afërsi. Po ashtu ata theksuar në protest edhe rrezikun shëndetësor që vjen të rriturve dhe fëmijëve nga mushkonjat, të cilët kanë një habitat ideal për të shumuar në mjediset e ndotura të kanalit, të mbushura me kallamishë dhe ujëra të ndenjura. Banorët në këtë protest kanë theksuar se shqetësimet e tyre i kanë përcjellë në qeverinë qendrore lokale dhe se qeveritarët më pas nuk kanë marrë asnjë mas, pasi kanë marrë votat prej tyre. Bie era amonjak që qënë bëgjesa dhe la shtëpia. Plus fabrikat që pot nëtojnë për dita anës kanalit, edhe nesë për në bëjt asgjo, që të vajgjush dako, që të bledi klosi, që e kem pas dhe deputet, na ka premtuar në qinerë, si duke duhet gënjesh që të bësh ministrë. Gjendja zonës e ndotur, si që të theksuar banorët, ku nga era rënd dhe ujrave të zeza duhen kaluar me kundërgaz, vjojnë të mbetet e njëjtë. Banorët theksojnë se askush nuk ka kontaktuar me ta, me gjithë se gjendja njihet mirë prej funksionarve indiferent të shtetit.